kësaj kartës, fakti që nuk kemi shumë kohë, të arrit të kapi çfarë të kapi përse sigurisht që kjo është skenarit saj? Sigurisht që kjo është pas. Domethënë nga tani për 6 muaj, apo një vit shumë gjëra do ndryshojnë. Si është mangë ju? Ata thonë që një vit përpara zgjedhjeve Dgjoni, së pari duke qenë në prezent në tryezë dhe fillon debati, të gjithë palët kuptojnë ku i kanë qëndrimet me njëri tjetrin. Dgjoni, po flasim për këtë gjë. Ndërkohë që në sfond të kësaj është situata shumë e rëndë politike, dhe unë do doja të trajtoja. Ja, mbyllim shumë shpejt, se u zgjat si shumë fakt. Afati që thonë këta korriku është krejt pa, domethënë shumë burokratik administrativ, nuk ekziston kjo gjë. Sigurisht që nëse palët fillojnë e punojnë dhe hartojnë diçka që dal nga do ketë debate pa diskutim, palët do jenë dakord. Po diku do vihet diku eventualisht, sigur mos ndodhi gjë tjetër që ta prishë gjithë këtë histori. Do ketë një rezultat X në një moment caktuar. Në çdo rast, ajo hartë do ta ketë zbatimin në zgjedhjet e ardhshme lokale. E kuptoj. Pra, në atë moment duhet të jetë e gatshme. Edhe kompetencat fillojnë zbatohen pas. Jo, në vitin në 2007, që është në periudhën 15 prill 15 maj janë zgjedhjet. Kështu që deri atëherë ka kohë për këtë gjë. Duhet i jepet kohë gjës. Tani ne kemi kërkuar kongreset e autoritetet lokale që të vinë, që të bëjnë pjesë e kësaj. Edhe në raste kur ka pasur garancinë ndërkombëtare, ne kemi parë çfarë është prodhuar në fund, Kur nuk ka. Tani në një orientime më të mirë në këtë histori kur nuk ka garanci të shkruara ndërkombëtare. Po tani ka diçka ndryshe? Ka një qasje ndryshe.